Se di unë kria kena fur për një për komplet për gjë tjetër. Po ce shtoj këtë është. Dhe bilesë nuk ka qenë hiç asë në barë, në? Se shimësu me të fletur e nërk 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 nërk. O, ti, nuk fliqa me ti, o jetë. Nuk fliqa, nuk fliqa me ti, unë me ta të regua, po jo, unë ta ta është. Unë e ti, o zë një ta është, unë të regua dhe një, se po të me gjitha gjitha me ti thëmë prerë. Ti mund është alë bilesë, se me shkëmi këtë fjallë, shtëk, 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 ti gjithë të paktën ca momente i kemë të këqia se Albiosi. Jemë su, ti me shku, po te anë nuk shka, nuk shka asë me shku kërë. Se shku kërë, se shku kërë, me mund sabaj rrashti, kur je. O, zonjë dashur, o, ti, o, zonjë dashur, po ta thëmë dhe herë. Tëmë. Kam respekt për ty, jam e madhe se... Jam e madhe, jam e madhe ti se mua. Jam e madhe ti se mua. Faleminderit shumë, respekto që të respektoj. Sa më shumë të respektuash, më shumë. Ti kam një pak më të mirë, ambarove tani. Jo, apo vjet tjetër, do të thashë. Shumë e di që zonja dashur nuk ka pëlqim për Iglin, se e di për çfarë synime. Shoshu nuk e di për çfarë diskutohet kjo temë. E për çfarë kjo flet kaq vrasht pa lidhje. U kupton dhe ka parë sot mëngjes që ka një lloj komunikimi shumë të keq dhe nuk e di pse e lloj ngucjesh i ka me gjithë banorët afërsisht, ose kur ti nuk i flet, kur ti nuk i flet fare kësaj, kjo ta kthen përgjigje dhe unë nga njëri them, pse o letë e ke kë, ta kupton? Po e ka për me ranë sy, nga njëri më shkele dhe syrin tërkos, për ca gjithë dhe më shkele syrin, me të në që shiko se po bësha ka, ama nga njëri më duket shumë e te i kaluar dhe shumë palidhje, për gjithë si puna kësajt, ne së më flasë vetëm për më abetin që kanë zirë leta, që nuk është i vërtet. Po nxjerr për shkak e thon. Okej, s'ka problem, okej. El Meldina ma pas ka thënë mua, okej, po i lëm si shtot Leta, unë nuk ja prish çefin njeriu. Kështu që unë e di që Leta nuk ka pëlqim për Iglin dhe e di që Igli nuk ka pëlqim për Letën. Kjo ma bete pa lidhje se si njeriu do mi anashkalu gjërat edhe mu duk pak më interesant, ama nuk janë të vërteta gjithsesi Let. Unë e di për çfarë syesh ka ardhur këtu. Inshallah rrugtim mbar, inshallah po i fiton ato gjërat që don. Veç bësh pak më njëri më i thjesht. Gjithashtu. Ata ulësh pak shumë e thjesht jam. Ani çka kaq kisha. S'un ke kuptuar kisha unë artist. As po duam të kuptojmë. Se s'un mblej, ne ç'të. Nuk po duam mblej me gjë dashur, s'po duam. Filloreta me buzëqinë që ç'të duam mblej si vetme. Hajde në rregull. Po besoj kri që e ke përfunduar. Po duam unë ajt pak te Filloreta, pasi që edhe sot më gjatë ke pas një lloj debati me Grekon. Çka ka ndodhur më sakt? Unë apo më dëgjon? Po. Fjala në grek, thosh më më. Nesër. Shkrajta një gjysorë më duket, as gjysorë jo. Çashtu diçka dhe u çoi Krishniku dhe i thash, o Krishnik, po çka më çoa atë se lash arditin në vend mes, se lash vendin thot. Pa një pa dy vish kur më gjoj kjo. Se di as vet. Çka s'po ta lidhë kur gjesh, edhe janë nisi. Po edhe në skum flajt, veç vetëm pe këshyr, as magi s'ka flejt, ku i një ku dolë, që shtu që dhe shu, unë që kush këtë të folë me ty, se të shas, nuk e të shas arsynë as pëse i një atë, adin pëse i një atë farë debati me mu pa pik lidhje, edhe tani normal njëre, edhe pa pa qëmësia që edhe shtu menze po rri, po të kalëzoj drejt në karik këto, se sytë po më shere të në kohën, plus asaj, edhe visë sa flejta, visë sa ushtriva dhe, nuk ish fare dhe kërësht një kësë se cilin kërë kërështë këtë dikush njoni të flajtë, të ike që kjo për flanë, pëse me punuhone, dhe qështu që e vëkonë, nëse kuptuva pëse e për shka